2016 15 student thanë jo që Parlamenti Studentor të mbetet të organizat jo qeveritare në referendumin e djeshëm të organizuar nga plenumi studentor. Pra votuan vetëm 137 student, ndërsa 15 flet votime ishin të pavlefshme. Nga plenumi studentor thanë se me këto zgjedhje studentët e Universitetit Shën Kirili dhe Metodi vendosën se çfarë organizimi studentor duan. Denot në referendumot po mina general në mirë. Referendumi në përgjithsi kaloi qetë, por duhet të theksohet se në disa fakultete antarët e parlamentit studentor kanë ushtruar trysni ndaj studentëve që të mos votojnë. Kanë ushtruar trysni edhe mbi komisionin zgjedhor që të mos t'i numroj votat dhe ka pasur trysni edhe mbi studentët rreth karakterit të këti referendumi. Edhe pse në 2-3 konferenca për shtyp nga plenumi studentor theksuan se referendumi është i padetyrueshëm, dhe me karakter jo formal. Goran Tanevski nga plenumi studentor tha se është e nevojshme që Senati i UŠKM-s të marrë vendim për reformimin e plotë organizimit studentor në kuadër të universitetit. Hapi ardhshëm është vendimi i Senatit. Në korrik të vitit të kaluar u formua komision ku morën pjesë plenumi studentor dhe parlamenti studentor. Komisioni nuk arriti të sjellë një vendim unanim, respektivisht një propozim unanim drejt e Senati. U votuan vetëm dy propozime, për të cilat Senati duhet të vendosë dhe shpresojmë të sjell vendim gjatë këtij muaji. Sipas Tanevski, nëse Senati nuk merr vendim, atëherë të gjitha fakultetet njësite e universitetit kanë obligim ligjor të miratojnë rregulloret për vetë organizim studentor. Nga plenumi studentor thonë se nëse senatorët veprojnë sipas kërkesës së studentëve dhe parlamenti studentor i UŠKM-s bëhet pjesë e universitetit, atëherë studentët do të kenë kontrol mbi paratë e parlamentit dhe në të gjitha vendimet e tij. Me çrast si shton do të ndalohet arbitrariteti i parlamentit studentor të UŠKM-s. Nga parlamenti studentor nuk deshën të japin asnjë koment në lidhje me këtë çështje. Lideri i parlamentit studentor Davor Popovski nuk deshti ta komentoj referendumin e djeshëm. Të mërkurën e ardhshme plenumi studentor do të organizojë një plenum të hapur në oborrin e universitetit ku do t'i ftojnë të gjithë studentët, me qëllim që si shton të vazhdojnë betejën kundër parlamentit studentor dhe për t'u dakorduar për hapat e ardhshëm.